Tring TV është paketa televizive familjare më ekonomike në Shqipëri. Abonime Tring Toksore. 1 muaj, 1190 lek. 3 muaj, 3190 lek. 6 muaj, 5900 lek. 12 muaj, 10900 lek. Pajisjet Tring Toksore. Karta Smart, 1500 lek. Moduli Konax High Definition, 4000 lek. Aparat Toksor High Definition MP4, 6900 lek. Nxitoni në të gjitha pikat e shitjes string, sepse ja vlen.